disa muaj të shkuara, rreth 2 muaj të shkuara, 2 muaj të shkuara ne morëm informacion që një pajisje e teknologjisë së lartë kishte ardhur në Shqipëri. Dhe gjithashtu e dinim që ajo pajisje ose më saktë informuan që ajo pajisje ishte vendosur në Vlorë për trajnim. Dhe kjo pajisje ishte IMCI Catcher. Se çfarë është kjo pajisje, çdo njeri mund ta gjejë në internet. Këto janë pajisje domosdoshmë që publikisht njihen nga të gjithë, pra nuk ka nevojë për të hyrë në detaje. Ajo që ishte problematike ishte se pajisja kishte ardhur ose të paktën ashtu si na u tha ne, ishte një pajisje e cila nuk ishte deklaruar e hyrë brenda. Për këtë arsye, i shqetësuar se një pajisje e tillë mund të përdoret edhe në mënyrë ilegjitime, pra jo të ligjshme, mora kontakt me prokurorin e përgjithshëm dhe i raportova për informacionin që ne kishim marrë. Për asnjë arsye, për asnjë moment ne nuk kemi interesuar të dimë se si është përdorur kjo pajisje, pasi nuk është në tagrin tonë për të. Ajo kalonte në tagrin e prokurorisë përgjithshme dhe detyrisë përgjithshme policisë nëse kishte diçka për të thënë dhe këtu mbylli detyra jonë. Ne nuk është se refuzuam, por nuk kishim mundësi të mbledhim më tepër informacion se çfarë bëhej. I vetmi informacion që ne kishim ishte pajisja kishte hyrë në Shqipëri, pajisja ishte në një ambient trajnimi dhe përdori, siç e dinim, përmes nga policia italiane bosh trajnim për policinë shqiptare. Kjo është e gjitha që ne dinim për të punë. Të gjitha të tjerat pastaj janë çfarë është zhvilluar nga vetë prokuroria, çfarë masash ka marrë prokuroria, çfarë kërkesash ka bërë prokuroria, të cilat janë jashtë funksionit tonë. Nuk kemi asnjë informacion lidhur se kush është përgjuar dhe pse është përgjuar. Shërbimi është komplet jashtë kësaj.